Tronditet futbolli, ylli Manchester United vret veten. Bota e futbollit është tronditur ditën e djeshme nga një ngjarje rënd. Futbollisti 20 vjeçar, Joel Darlington, i ka dhënë fund jetës së tij duke u vetë flijuar. Ai e ka marrë këtë vendim fatal pas shumë dëmtimeve të pësuara, të cilat ja përfunduan karrierën ende pa nisur mirë. Darlington ka qenë edhe pjesë e Manchester United, madje ka përfaqësuar Wales-in në grup moshat e të rinjve. Dëmtimet në kraharor dhe në shpinën e tij rezultuan se ai nuk mund të vazhdojë më futbollin. Ky dëmtim erdhi pikërisht në momentin kur kishte bindur drejtuesit se ishte gati për të firmosur. Aktualisht ai ishte golashënues tek skuadra wellsiane. Trupi pajet i futbollistit ishte gjetur tragjikisht në një garazh në shtëpinë e tij, pasi nëna e tij ishte kthyer nga një udhtim.